realizohet seksioni integruar i suksesshëm. Mësuesja Vesna bën zgjedhjen e nxënësve nga paralelet me mësimdhënie në gjuhën maqedonase, të cilët do të jenë pjesë e seksionit të biologjisë. Kolegu i saj Arbeni e bën të njëjtën me nxënësin nga paralelet me mësimdhënie në gjuhën shqipe. Secili prej mësimdhënësve organizon takimin e parë me seksionin e vet, ku i njofton nxënësit se ata do të punojnë në projekt për kulumtimin e vetive të bimëve shëruese. Ata u japin afat 1 mujor që ta mbarojnë projektin. Në fund, organizojnë takim ku nxënësit e të dy seksioneve i prezentojnë rezultatet ndërmjet vete. A është ky një seksion i integruar i suksesshëm? Jo. Në një seksion të integruar të suksesshëm, vetë nxënësit e zgjidhin pjesëmarrjen në një seksion të përbashkët, të mbajtur nga dy mësimdhënës, dhe ata bashkëpunojnë në grupe të përzierë gjatë realizimit të të gjitha aktiviteteve. Prandaj, e njëjta do të dukej kështu. Mësimdhënësi Arben dhe Vesna shpallin thirrje për pjesëmarrjen në seksionin e biologjisë. Ata formojnë një grup etnikisht të përzierë dhe të balancuar me nxënësit e paraqitur. Në takimin e parë, nxënësit bashkë merren vesh për temën që do të punojnë: ngrohja globale. Ata takohen në çdo 2 javë dhe punojnë së bashku në kulumtimin e efekteve të ngrohjes globale. Në fund të gjysmëvjetorit i prezantojnë rezultatet e veta para nxënësve me të cilët mësojnë dhe para komunitetit lokal. E shikoni dallimin? Një seksion për temë të njëjtë, të gjithë së bashku. Bashkëpunimi përbashkët dhe respekt ndërsjell. Ky është integrim ndëretnik.